Për këto katër artiste, erdhi vetë për të dhënë çmimin Piro Milkani, artisti I popullit. Mirëmbrëma të gjithëve. Dëshiroj që këtë mbrëmje ta konsiderojmë si një festë të artit shqiptar, sepse në këto katër nominime prandoj dola për t'i parë, janë katër emra prestigjioz dhe padyshim që juria e ka pasur shumë të vështirë për të vendosur. Që kur lindi arti, që është në lashtësi, lindi dhe rivaliteti, prandaj dhe romakët e mençur në këtë lloj rivalitet nxorën shprehjen e famshme lavdi fitimtarve ndër të mundurve. Por në këtë rast nuk ka asnjë të mundur. Të gjithë janë fitimtar sepse na kanë dhënë shumë gëzim. E me gjitha të nga të katër, njëra është fituse e çmimit kult. Dhe kjo është Luiza Xhuvani. Kam bërë shumë filma, në të tatë katërt kam pasur nderin, kam pasur vetëm aktoren shumë të mirë, Zylia Miloti, të cilën e përshëndes në mënyrë të veçantë. E kam thënë dhe tjetër, Luiza dhe Gjergji kanë qenë studentët më të disiplinuar në leksionet e kinematografisë që ju kam dhënë vite për para. Nuk e di nga që dashuroheshin apo jo, por të dy kanë qenë gjithmonë prezent në leksionet e filmit, gjë që I ka ndihmuar për të marrë çmime. Luiza, është kënaqësi të japë çmimin, dhe do të thosha që je privilegjuar sepse para 6 muajsh prapë fitove një çmim. Mos haro që në Amerikë janë me qindra mira aktore amerikane dhe jepet vetëm një çmim Oscar, kështu që ti je privilegjuar. Faleminderit. Ju lutem për çmimin. Faleminderit. Kënaqësia ishte dhe ime. Për replikën, mbas 4 muaj dashuri pakt kemi bërë. Për këtë gjë mund të debatosh edhe të bësh replikë me skenaristën edhe regjisorin, nëse shpaj. Dua të falenderoj të gjithë kolegët, pa kontributin e të cilve, arritjet e mija nuk do t'ishin këto që janë. Në mënyrë të veçantë, zotin Kastriot, që e kemi këtu, kemi ndarë shumë momente të bukura bashkë. Do dëshiroja të falenderoja jurin për këtë çmim që më dha, dhe një falenderim absolutisht I veçantë publikut, I cili ka qenë frymëzuesi, kritiku dhe vlerësuesi më I drejtë dhe më I paanshëm, për para të cilit për ule me respekt. Faleminderit.